muslimanit me lutjet e Kuranit dhe Sunetit. Vjen nga autore Sen El Kahtani, botuar nga Fondacion Njërimisë Islame. Në këtë libër janë të përfshira vigrimi mëngjesit dhe imbrëmjes, dua të ndryshme, disa nga surat e shkurtra të Kuranit famlar, dua që duhet të bëjmë kur të hyjmë dhe të dalim nga xhamia, e të tjerë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kush e bën këtë dhikr, i falen gjunahet, dhe nëse bën ndonjë lutje tjetër, lutja i pranohet. Nëse merr abdes dhe fal namaz, namazi pranohet." Nxitoni ta bëni tuajin këtë libër duke klikuar në free.swiss ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.